Besnik Ajdini, Fazli Osmani dhe Besnik Bajrami kanë lënë burgun e Shutkës ku për 2 vjet e gjysmë qëndruan duke pritur fjalën përfundimtare të gjykatës për rastin e Kumanovës. Një tjetër i liruar nga të gjitha akuzat është dhe Ibrahim Murtezani nga Araçina, i cili ndodhet në arrest shtëpie. Të sapo liruarit kërkojnë zbardhjen e së vërtetës për lagjen e trimave. 2 vjet e gjysmë jam këtu dhe ndjej veten shumë keq, larg familjes, larg fëmijëve, gardianët kanë qenë korrekt, tha i liruari Besnik Ajdini. Të sapo liruarit u pritën nga familjarët e tyre që u shprehën të lumtur që drejtësia triumfoi për të afërmit. Besnik Ajdini ishte arrestuar më 9 maj, ditën kur po zhvilloheshin luftimet në lagjin e Trimave, në momentin kur ai dhe fëmijët me bashkëshorten kishin lënë shtëpinë. Tre të liruarit e tjerë, Fazli Osmani, Besnik Bajrami dhe Ibrahim Murtezani, ishin arrestuar më 15 shtator 2015 gjatë aksionit policor Rufeja në ndryshimin e dhënies së logjistikës për grupin armatosur. Për luftimet në lagjin e Trimave në Kumanov më 9 dhe 10 maj, gjykata dënoi me 746 vjet burg 34 persona gjithsej, 8 prej cilëve me burgim të përjetshëm.